Koncesioni për ndërtimin e një porti jatësh pranurës së Dajlanit në Durrës ka dështuar përfundimisht kompania Adriatic Yacht Marina, e cila fitoi koncesionin për ndërtimin dhe shfrytëzimin e këtij porti në verën e 2013-s ka mbyllur përfundimisht aktivitetin në Shqipëri, pa nisur asnjë punim për ndërtimin e tij. Report TV ka mësuar se kjo kompani në 27 dhjetor të 2016-s ka kërkuar likuidim të thjeshtëzuar dhe ç-regjistrim nga QKR. Kjo kërkesë është pranuar nga gjykata e Durrësit në 24 shkurt të këtij viti. Nga të dhënat e qendrës kombëtare të regjistrimit, Adriatic Yacht Marina rezulton në pronësi të shtetasit Sotir Aqtoshi dhe një kompanie të regjistruar në Singapore. Koncesioni miratuar nga qeveria Berisha në gusht të vitit 2013, vetëm pak ditë pas ndërimit të pushteteve, u kontestua fort nga opozita e atëhershme, por dhe nga komuniteti i qytetit të Durrësit. Sipas tyre, ndërtimi i këtij porti jatësh do të ishte i gabuar pasi shtrihej në afërsi të kalacës lindore të portit të Durrësit, e cila është destinuar për të ankuruar kontenierët e mallra dhe rifugjo. Ekspertët thanë, në atë kohë se është e papranueshme që një port jatësh të gjendet në afërsi të vendit ku po përpunohen këto mallra.